kur 5 çifte elektronike janë shtresën valente në atom. Molekula merr formën e një bipiramide trekëndore, një figurë e formuar nga dy piramida trekëndore të bashkuara në një rrafsh të përbashkët të trekëndëshit. Për shembull, pentakloruri i fosforit ka 5 çifte të elektroneve valente, kurse shtyrja e tyre reciproke supozon një formë të bipiramidës trigonale. Vërim se në këtë gjeometri, jo të gjitha këndet e lidhjeve janë të njëjta. Këndet e lidhjeve në rrafshin e trekëndëshit qendror janë 120 shkallë, derisa ato mes lidhjeve vertikale dhe rrafshit të trekëndëshit janë 90 shkallë.